në Vlorë, Armando Xhelili, për të rikthyer pak tek ai zjarr që ka rënë një nga cisternat e naftës në zonën e Selenicës. Ndalemi në këto momente, do ta kemi nga vendi i ngjarjes Armando Xhelilin, ka marrë një intervistë edhe me shefin e shërbimit të zjarrfikse Luan Kapaj, do ta kemi drejtpërdrejti në këto momente. Si e tham, flakët e zjarrit ende nuk janë vënë në kontroll, por para se lidhemi me kolegun Xhelili, do ndjekim në këto momente intervistën që ka dhënë për mikrofonin e Report Televizion shefi zjarrfikseve Luan Kapaj. Të janë dhe pamjet që na vinë nga Selenica, pamjet e drejt për drejta, si që tham, zjarri ka rënë në një nga cisternat në Amonicë e mbushur me naftë, nuk dihen shkaqet, do ketë pa dyshim dhe hetime, por me interes është të marrim vesh në këtë momente a është vënë në kontrol zjarri ose jo, ka patur edhe disa shpërthime që kanë tremur jo pak banorët e zonës. Por, lajmë mirë që zjarrfikset janë në vëndin e ngjarjes, dhe do të presim për të marrë vesh më shumë detaj, vetëm pas pak sekondash me Armando Xhelilin, ndërsa do ndjekim në këto momente Luan Kapajn, shefin e zjarrfikseve në Vlorë. Ndërkohë informacionet që mbërrin në redaksin ton, na sqarojnë se zjarri është fikur, por për shkak edhe të rrezikshmërisë së lartë që ka, duke qenë që ka dhe naftë në këtë cistern, zjarrfikset po mbajnë ende në kontroll derisa të ketë një qetësim total të situatës. Armando Xhelilin e kam në këto momente. Mandi, përshëndes. Linja për ty, ndalemi më gjërësisht. Po, në fakt kam mbritur në fshatin Mallkeq ose në zonën e Amonicës, aty ku mbrapa krave të mi është pikërisht depozita e cila është e mbushur me naftë bruto, brenda së cilës ndodhet 270 tonë naftë bruto, në të cilën forcat e zjarrfikses prandaj kanë ardhur në gatishmëri të plotë. Është një automjet zjarrfikses Selenicës, kanë ardhur dhe 4 automjete të zjarrfikses së Vlorës, të cilët kanë ardhur për të mbajtur në kontroll flakët. Deri më tani flakët në kupolën e kësaj depozite janë shuar, por që normalisht gjithë depozita është ndezur dhe është e nxehtë, çka duhet që forcat e zjarrfikse ta mbajnë Mandi, ke problem me linjën, nuk dëgjohesh mirë, ndoshta është më mirë të lidhemi me telefon për të marrë detajet më të fundit në lidhje me këtë zjarr që ka rënë në Amonicë. 270 tonë me naftë bruto ndodhen në këtë cistern që ju e shikoni në ekran. Fatmirësisht janë vënë në kontroll flakët e zjarrit, por situata po mbahet në monitorim nga ana e zjarrfikseve. Do ndjekim në këto momente krerin e zjarrfikseve të Vlorës që ka folur për mikrofonin e Report Televizion. Duhen shumë mjet e forca dhe lëndën shuar se si që shkume për të vend në kontrol të depozit që ka marrë flakë. Aktualisht është vënë në kontrol? Për moment, i flasim, depozita është zjarri që është në depozit, është vënë në kontrol, por ne do arim nga të shmëri dhe në moment në fundi sa ta e shuajmë plotësisht të zjarri që është në këtë depozit. Aktualisht, të bëndë një rrezik nëse ajo mund të shpëtëj prapë, mund të... Po pa tjetër, këto lloj depozitat janë me sistem vetë shuarës që janë me pompa dhe ujë dhe shkumë në mënyrë që sa të shfaqet vatra zjarit të vjetë në kontrol zjarit. Aktualisht nuk e di se si mund të ndodhë shkaku i zjarit, por them që janë zjarit të rrezikshme dhe duhet mbajtur në kontrol her pas here. Ekziston mundësia që mund të ndodhë për shkak temperaturës së jashtme? Edhe kjo ekziston sepse këto lloj depozita duhet të jenë me sistem ftoje gjatë temperaturave të larta dhe nëse sistemi ftoje nuk funksionon, ajo temperatura e lartë nxjerr lëngun nga brenda dhe krijohet një shkëndij për të bashkëkaktur të zjarrit. Çfarë do të ndodhte nëse do të përhapesh 270
E para e punës që se kjo do shpërthenë, zjarri do mirë të përmasa shumë të mëdha, do ishte një katastrofë vërtet jo vetëm ekologjike, por edhe për banorët apo për punëtorët që ishin rreth këtij objekti. E kam në këto momente kolegun Armando Xhelili, cili ndodhet në Amonic. Të përshëndes Mandi përsëri, besoj tani e kemi linjën në rregull. Dalemi pak edhe të këto cisterna, kujti për kasin, dhe si ka mundësi nuk ka patur roje apo ka patur? Këto janë nafta të cilët janë të Alpetroli, në kontrolën e Alpetrolit, kompanisë së naftës Alpetrolit, megjithatë normalisht në momentin në cilën ka rënë flaka ka patur edhe punëtor të cilët janë pikërisht këtu, prandaj edhe policia ka ardhur për të hetuar dhe për të marrë në pyetje punëtorin nëse flaka ka qenë e qëllimshme apo diçka nga pakujdesia ndoshta ka bërë që kjo depozit të përfshin nga flaka. Megjithatë, sikurse përmenda pak më herët, kjo depozit për 400 ton, brenda së cilës tani që po bëjmë të lidhje janë 270. Nëse do të kishte, nëse zjarri nuk do të ishte kapur në kohë, sikurse e përmendi edhe Luan Kapa, shefi ndërhyrjes së zjarrit fikseve të Vlorës, atëherë ndoshta kjo nga ndërtesia tepër mund të përciste ose të plaste, të hapej dhe normalisht do të ishte një katastrofë çopë për banorët e zonës apo edhe për tokën e këtu. Policia është ende duke pritur sapo të mbaroj grupi zjarr fikse, normalisht do të bëjnë hetimet për të përcaktuar shkaqjet e këtij flaku. Është dashur forca e ndërhyrjes së zjarrit fikse të Vlorës, të cilët të bëjnë të mundë izolimin e flakëve, normalisht për të ardhur në ndihmë atyre të Selenicës, të cilët janë të pak në numër dhe gjë që u alarmuan pse edhe të dy bashkëpitë, ajo Selenicës dhe Vlorës, dhe pikërisht për të bënë një kontroll të depozitit nafte. Mandi, mund ta themi plot gojën se rreziku më i madh ka kaluar tashmë apo jo? Në fakt rreziku më i madh sikurse përmendi edhe zoti Kapaj ka kaluar, por gjithsesi duhet mbajtur në kontroll. Ka patur flak në momentin në cilin e kemi ardhur dhe normalisht e nxehur thuajse e gjithë kjo depozit. Çka po e mbajnë me të gjitha zjarrin që janë ndezur në gatishmëri, normalisht do ta mbajnë me ujë të ftohtë, por që themi të rrezikun i madh ka kaluar. Duke ndalur pak te kjo zonë që me sa duket ka shumë naftë, ka perimetër sigurie mandi, pra kushdo mund futet apo Për këtë që thoni është vërtet nuk ka perimetër sigurie. Kushdo mund të futet, mund të jetë banor i zonës, mund të jetë një kalimtar në cilin mund të futet. Dhe prandaj duhet normalisht që të ketë ndoshta një perimetër sigurie apo një sigurie edhe më të lartë, çka duhet që të mbajnë në kontroll kushin e kush del. Duhet të lejojnë vetëm ata të cilët janë të punësuar dhe jo kushdo mund të hyjë në këto depozita. Duke qartë, është pa perimetër sigurie. Kuptoj. Mirë Mandi, faleminderit për këtë informacion. Para prak, ndoshta do kemi mundësi të lidhemi më pas kur të ketë ndoshta një qartësi në lidhje me shkaqet e këtij zjarri që ka rënë në një depozit me 270 tonë naftë bruto, por janë vënë në kontroll dhe tashmë rreziku më i madh sipas edhe drejtuesit të zjarr fikseve në Vlorë ka kaluar dhe do jetë faza e dytë ajo e hetimeve për të marrë vesh më shumë në lidhje me zjarrvënien, ka qenë e qëllimshme apo ka qenë diçka që ka ndodhur në mënyrë krejt spontane.